Komuna e Ferizajt kishte bërë zgjidhje për ndërtimin e nënkalimit në fshatin Nikadin, duke ia marrë një pronari privat mbi 14 ari tokë, të cilat ende nuk ja ka kompensuar. Dhe për këtë parcelë të rrugës poshtë Kurudhës, kompania Dakon i ka kërkuar për herë të tretë komunës së Ferizajt që në vend të kompensimit t'i jap leje për mbi ndërtimin e 3 kateve të reja në kullat 22 katëshe në qendër të qytetit. Ndryshe nga 2 herët e kaluara, kësaj here kërkesa që kuvendit të komunës i është dorëzuar nëpërmjet kryetarit Agim Aliu nuk ka kaluar as në Komitetin për Politikë dhe Financa, ku PDK-ja e tij bashkë me votat e AK-s në koalicion ka shumicën. Kryesuesi Xhavid Zariqi dhe bashkëpartiakja e tij Hatixhe Bungu kanë pamundësuar kalimin e kësaj pike për shqyrtim dhe vendim në seancën e së premtes së Kuvendit Komunal. Paraprakisht, si rrallë herë në këtë mandat, në KPF është zhvilluar një debat me tone të ngritura e të ashpra, jo vetëm prej anës së opozitës, por edhe ndërmjet vetë përfaqësuesve të koalicionit pas leximit të kërkesës nga drejtori i Gjeodezisë dhe Kadastrës Sabri Murseli. Po jo, po ta bëj pyetje se ti po thua është jashtëligjshëm pse ku është jashtëligjshëm kallzam. Po jo, pse janë parasysh me okresu. Po më konë arsysh me se kishte proptuar. Po se kena punë se kaloni më. Ani mos e kaloni. Ani s'është punë e kuvendit mos e kaloni. Nuk është çështje e kuvendit komunal me i dhon leje ndërtimit dikujt mas aprovimit të lesë një ndërtimi që e ka për 22 kat edhe 3 kat me ashtu kuvendi. Kush është kuvendi? Jo veç që pretende që kuvendin s'mund me gjiku kërkosh me qunë borë, se janë njërë kolektive, votat 40 vetë, 41 vetë, qysh me qunë borë, edhe tash me ikë përgjithësisht individuale atje, atë e përgjithë në kuvend. Na e na këtu me buzgjë Murseli ka përmendur Zariqit dhënien e pronës së komunës për ndërtim të lartë privat afër shkollës Tefik Çanga, pasi Murseli ka thënë se ekzekutivi nuk mund të arsyetonte lejen për mbi ndërtim në mungesë të rregullore së bonuseve, në kraj kanë dalë bashkëpartiakët Arjan Imeri dhe Lumnie Morina. Për arsye që është hera parë që bëjmë në formë tillë, me dërguar në ministri, në rast se është të kundërleshme, atëherë është diçka që s'un kalon. Nëse aprovohet nga ministria, unë e shoh me benefit për komunën. Nëse është e palegjshme, ministria kthen. Nëse është e legjshme, nuk se në tekët me kërku me që edhe 5 katët për jabap një 20 orja, 50 orja, 3 hektar. Këto është ndryshe, Xhavid. Xhavid këtave që ja kanë marrë atë tokën. Ja kanë marrë të kompenzoj, se kanë marrë me adhon lejen për ndërtim. 3 anëtarët e KPF-s nga radhët e opozitës kanë thënë se këmbimi i tokës private me leje mbi ndërtimin nga Kuvendi Komunal mund të krijojë precedent për kërkesa të tjera të ngjashme të ndërtuesve, edhe pse Gjykata Supreme në janarin e këtij viti ja ka rrëzuar përfundimisht PZK-n komunës së Ferizajt. Po mendoj që kjo ti kaloj drejtorisë urbanizmit të drejtoria urbanizmit ti shoh gjitha rrugë ligjore edhe nëse duhet, nëse është e nevojshme të jap lejen për mbi ndërtim atë çka është. Po jo ky kuvend, është hera parë, unë po mendoj që nuk është kompetencë jone. Shkane se tash kompanitë e ndërtimit tjera kanë ardhur me kërku leje ndërtimore. Tash këto këtë kuvendi ka me dhënë leje mbi ndërtimeve. Kërkesa e kompanisë Dakon, dorëzuar nëpërmjet kryetarit Aliu, mund të diskutohet e të votohet të premten në kuvend, nëse PDK-ja ja del të sigurojë votat e mjaftueshme për ta futur në rend dite.